Në mbështetjen e zyrës së OBSH-s me seri në Prishtinë dhe me marrëveshjen e Ministrisë së Drejtësisë si dhe Ministrisë së Shëndetësisë, në vitin 2007 është përpiluar projekti për themelimin e Institutit Psikiatrik të Forenzikës. Me drejtorin e këtij instituti, Shpend Haxhi Beqirin, biseduam për punën e tij në këtë institucion. Sa janë kapacitetet dhe a ka kapacitetet të mjaftueshme në këtë institucion? Instituti i Psikiatrisë Forenzike të Kosovës duhet të them me plot përgjegjësi që është një histori e suksesit. Ne nuk kemi kapacitete të mjaftueshme për funksionimin adekvat edhe për funksionimin pa telaş ose pa presion, themi.